me disë gazmen lekës dhe pikturës të ti vjenë si malkim dhe bekim për mes ciklit më të fundit të pikturave të ti. Artisti ka ndarë për herë të parë me publikun edhe qoshen intime pre nga kanë lindur pikturat. Mola në vetë vete është dhe me katare. Si kalambur është shumë interesant në mënyrë se si ti e thua, po nuk s'kam bënë më katë, s'kam që bëjë. Ajo thjesht që kafshim, isha i uritur dhe hëngra. Kuratori Ardiani Sufi thotë se studioja është vetë artisti. Është një ekspozit ku si qëndrim kuratorial, menduam të sillnim studion e Gazmend Lekës. Pra, publiku sa po vjen në ekspozit përballet me studion e ti, ne dim edhe nga historia e artit që studio e artistit dhe vepra e tij është e pandashme, është një autoportret. Piktori Gazmend Leka fton publikun të reflektojë mbi mollën, ndërsa artisti shpjegon edhe marrëdhënien që ai ka vetë me të. Ishte një shkas për të ngacmuar temat që unë doja të sille këtu. Nuk e se përqen shumë, mamaja gjithdo natë me qëron një kokër mollë, se më thot, haja, haja, se të bën mirë. Në fakt, nuk e se përqej dhe edhe aj shumë. Për, më shkon dora, vërtet është shumë e çuditshme që unë po të marr të ulem të ndërtoj një pikturë dhe dua të ndërtoj të fus një personazh të tillë nga fruta le të themi. Shkon dora në mënyrë të pakuptueshme, shkoj dhe unë vizitoj mollën. Teksa rrugton në ekspozit, vihet re molla kudo ndodhur, në ngjyra nga më të ndryshme dhe herësht thjesht si metaforë. Dhe diku ty të vjen e drejt për drejt vjen e dhunshme, pozante dhe dikut vjen me atë magjinë e saj, gjithmonë të metaforës, e cila është diku në sfond, po që është po prap me atë fuqi të përmbajtjes. Fillesat i nisë nga elementi biblik, si fruti të ndues i Evës dhe Adamit, duke dhënë mëkatin original, por nga ana tjetër gjatë shekujve sipas artistit, molla ka humbur sensin negativ, sepse nga simbol mëkati dhe të ndimi, ka kaluar në simbol dashurie. Dhe kjo gjitha vjen e pasqyruar në këtë punë. Kam luajtur domethënë me temën e pikturës në vetvete. Kur mua më është dashur për shkak që ky frut ishte i pjekur, e vëllon deri në kalbëzim, atëherë unë kam bërë të kuqe. Ndërsa kur më është dashur për treguar që njerëzimi ose njeriu parë e preku, atëherë kur ishte i papjekur, atëherë unë kam bërë jeshile. Siç është një frut i cili është jeshil, që nuk ka arritur atë maturimin e vet, midis neve kemi dhe një shprehje shumë bukur në Shqip, ne themi që fruti u arrit, neve kemi edhe përpjekje, edhe përmbritje të mbyllës një cikli, që ne bëjmë edhe arritjen, me anë të kësaj. Ky lloj personazhi me padrejt është konsideruar i tillë, e vërteta nuk është kështu më. Liga shprehjes se ndërsa pikturonte ciklin Molla, që i mori jo pak, por 3 vite, në mendje i vinin të përzira, e pa ndonjë rregull, historitë, mitet dhe legjendat e pafund me rreth saj. Në këtë cikull Gazmend Leka interpreton mirë kuptimet dhe keq kuptimet mbi frutin e bekuar apo të mallkuar, këputur nga pema e njohjes, nga pema e sumirës dhe së keqes.